A bone zgjedhje të gabume? E pranojmë gjithë? Ti tufë me njerëz që hajnë bukë kot? I tufë me njerëz që hajnë bukë kot. Shkon kap ti? Kë kap ti? Nuk më godet mu. Po indirekt më godet dhe mu, se ne ishim mu në prime. U bëm tabelqitje, po më gju mu, se kështu po të drejtohem tani, po më gju mu. No. Atëherë ç'punë ke që vjen aty, rrotull, te ajo gjëja? Dal dhe unë te varianti që bën ti supozimet e tuja, ky do me më fut mu me ishte. Mirë, po supozoj dhe unë. Ti të ishe me godit. Mua. Veten. Je ke dhe jerë më ti, ti kë doje ti të godisje me nominimin që more. Unë, mm. me nominimin që mora? Mm. Selinin. Jo. Pse e more? Ta kam sqaruar atë muhabet. Ma sqaro prap. Ta sqarova një herë. Ma sqaro prap, e ke harru. Jo, më nuk e kam harru fare, unë e di shumë mirë çfarë të kam thënë. Thuaj prap. Ta kam sqaruar. Thuaj prap. Ta kam sqaruar që në fillim. Ishte çështje linje. Kupton? Ta ta kam sqaru. Ta kam sqaruar që në fillim. Je tu më godit mu. Jo, s'po të godas. Ta kam sqaruar, ta sqarova atë ditë. Atëherë merru me linjën edhe zëvendësohu. Ta ta kam sqaruar që atë ditë. Zëvendësohu në linjë. Po s'ka lidhje fare, po s'merrem me linjën unë. Po po s'merresh dot. Unë nga që nuk po merrem. Po, jo, sepse dhe ditën e parë pas prime. Neve i dhamë një hap mbrapa dhe s'e marr fare. Pikërisht. Dhe unë nuk i dhashë, unë nuk i mëshova fare. Dhe ti e di shumë mirë. Po ti duhet ta kuptosh shumë mirë. Po edhe ti e di shumë mirë që unë nuk i mëshova.